Surrogacia, midis shkencës, lirisë dhe të drejtës së zgjedhjes. Debati mbi surrogacinë në Shqipëri është i mbushur me emocione, propagandë dhe shpesh me etiketime të tipit skllavëri moderne, duke e shndërruar një temë të ndërlikuar bioetike në një slogan politik e fetar. Por për të kuptuar realisht çfarë është surrogacia, pse ekziston dhe çfarë ndihmon, duhet parë nga një këndvështrim shkencor, njerëzor dhe mbi të gjitha duke respektuar të drejtën themelore të individit për të zgjedhur jetën e tij. Çfarë është surrogacia dhe pse përdoret? Surrogacia është një metodë e riprodhimit të asistuar mjekësor, ku një grua pranon të mbajë në bark një fëmijë për një çift ose një individ tjetër që nuk mund ta ketë vetë biologjikisht. Ndihmon çiftet infertile, miliona çifte në botë përballen me infertilitet, një problem shëndetësor që nuk është zgjedhje, por gjendje mjekësore. U jep mundësi grave që nuk mund të mbajnë shtatzëni për arsye shëndetësore, mungesë mitre, sëmundje kardiake të rënda, rrezik për jetën. Krijon mundësi për beqarët apo çiftet të së njëjtës gjini të kenë një fëmijë biologjik, duke e zgjeruar konceptin e familjes në bazë të dashurisë dhe jo kufizimeve dogmatike. Pra, surrogacia nuk është skllavëri, por një mjet i shkencës që ofron zgjidhje humane për një dhimbje të madhe njerëzore, pa mundësinë për të qenë prind. E drejta e zgjedhjes dhe morali njerëzor. Statusi që shpall fitore tërheqjen e projektligjit për surrogacinë i trajton njerëzit si turma të paditura që duhen mbrojtur me çdo kusht nga rreziqet moderne. Në të vërtetë, askush nuk ka të drejtë t'i mohojë dikujt mundësinë për të qenë prind, nëse kjo bëhet në mënyrë të lirë, të vetëdijshme dhe ligjërisht të mbrojtur. Vetë Krishti thotë, e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Liria për të zgjedhur rrugën e jetës nuk mund të imponohet nga dogma politike apo fetare. Nëse një grua vendos vetëdijshëm të bëhet nën surrogate, ajo nuk është sklave, por është një person i lirë që ofron dhuratën më të madhe për dikë që nuk mund ta ketë ndryshe. Aborti dhe të drejtat e të miturve. Një tjetër tezë e statusit është kundërshtimi i abortit për vajzat 16 vjeçare pa dijenin e prindërve. Po sikur prindërit të jenë abuzues, të dhunshëm, apo të jenë vetë shkaku i një shtatzënie të detyruar. Shteti duhet të mbrojë vajzën, jo thjesht të ruajë nderin familjar. Abortet e fshehta dhe të paligjshme janë shkak i vdekjeve të shumta në botë, një realitet që propaganda e hesht. Edhe sterilizimi i të rinjve përmendet si një rrezik i madh, pa asnjë provë që ka qenë pjesë e një projektligji të mirëfillt në Shqipëri. Këto janë thjesht frikëra të fabrikuara për të ndezur opinionin publik. Pse statusi është qesharak dhe ignorant? Sepse e quan surrogacinë skllavëri moderne, ndërkohë që në vendet ku praktikohet ka ligje të forta që mbrojnë nënën surrogate dhe fëmijën. Sepse trajton shqiptarët si të painformuar duke përdorur frikë dhe hiperbol në vend të fakteve shkencore. Sepse e shitet si fitore e madhe për kombin, kur në të vërtetë është një hap mbrapa në respektimin e të drejtave të individit. Në fund, historia nuk shkruhet nga ata që mbjellin frikë, por nga ata që guxojnë të hapin horizonte të reja. Surrogacia, e drejta e vajzës për të vendosur për trupin e saj, liria e çdo njeriu për të zgjedhur rrugën e jetës, këto nuk janë rreziqe, por fitore të qytetërimit. Ata që e quajnë skllavëri moderne e shohin botën me sy të mbyllur, sepse nuk duan të pranojnë se dinjiteti njerëzor matet me lirinë për të zgjedhur. Një komb i madh nuk është ai që e mban qytetarin të nënshtruar, por ai që i jep mundësinë të ngjitet më lart. Shqipëria nuk duhet të ketë frikë nga e ardhmja, sepse e ardhmja ndërtohet me guxim, dije dhe dashuri për jetën, jo me heshtje, ndalim e dogma.